Pafytyrësia politike e Albin Kurtit është skandal historik në skenën e Kosovës, ku njeriu që dikur sulmonte Ibrahim Rugovën tani përdor monumentin e tij për të shitur gënjeshtrat dhe hipokrizinë e tij politike. Dikur kritik e ashpër, tani ai shfaqet në zbulimin e monumenteve të Rugovës së bashku me përfaqësuesit e tjerë politik. Ky është një shembull i transformimeve politike hipokrite dhe të motivuara nga interesat elektorale, kështu ka shkruar në një editorial gazetari i njohur Baton Agjiu. Sipas tij, kjo edhe do tolerohej deri diku në arsyetimin për ndryshime pozicionesh si lëvizje taktike brenda nevojave pragmatike për të mbajtur veten në pushtet, mbështetur mbi supe të kujt të mundet, edhe të Rugovës në këtë rast. Por sipas Agjiut, në rastin e Kurtit është shumë ndryshe dhe dy janë arsyet kryesore mes shumë të tjerave. E para, Albin Kurti ishte kundër Ibrahim Rugovës para luftës në Kosovë, jo se nuk dëshironte rezistencë paqësore, por donte luftë. Jo, a ishte kundër Rugovës sepse deklaronte se Rugova nuk di të bëjë rezistencë fare. Ndryshe nga krau i luftës që vlerësonte se rezultatet e rezistencës së Rugovës janë vjelur dhe duhet zgjatime për shkallëzim drejt rezistencës armatosur, Albin Kurti sulmonte brenda oborit paqësor, meqenëse veti takoni idesë jo violencës. E dyta, Albin Kurti nuk ka vendosur të bëjë një pol kundërshtues me Rugovën dhe të matej me të, rrjedhimisht me partinë e tij. Ai përmes kuajve të Trojës si Vjosa Osmani dhe Shpejtim Bulliqi ka provuar në një shkallë të suksesshme, do thosha, ta gryej LDK-n nga brenda. Ka shkruar Baton Agjiu, sipas të cilit Albin Kurti nuk e do Rugovën as si trashëgimi e as si moment politik i shqiptarëve. Çfarë mënyrë më të mirë do gjente ai për të tentuar zhbërjen e kësaj trashëgimie, teksa do të coptonte LDK-n deri në 100.000 vota, rezultati më i dobët në histori i kësaj organizate të rëndësishme politike. Sipas Agjiut, Albin Kurti është ekstremi i ndyrësisë së luftës politike, por nuk qëndroni vetëm në baltën e madhe në për të cilën notojnë politikanët e Kosovës, ku një prej tyre është dhe presidentja Vjosa Osmani. Një herë reklamuar si djathtiste e përbetuar që bën luftë kundër Hugo Chavezit të Kosovës, ajo ka përzeu në anën tjetër në momentin e parë që kuptoi se andej ka më shumë për të ngrënë. Pushtet kuptohet, ka shkruar gazetari i njohur duke theksuar. Në politikën moderne të Kosovës po ndodh një fenomen i përhershëm, mungesa e moralit politik, ku aleancat dhe qëndrimet politike ndryshojnë në varësi të intereseve ditës, si në ceremoninë e zbulimit të monumentit të Ibrahim Rugovës në Podojev, ku ai u përdor brutalisht në prag fushate për qëllime politike.